Zyrtarët e Bashkimit Evropian nuk deklarohen nëse Brukseli konsideron se Serbia ka shkelur marrëveshjen e arritur me Kosovën duke vepruar kundër procesit të antarësimit në Këshillin e Evropës. Zëdhënësi Bashkimit Evropian Peter Stano i u shmang përgjigjes në pyetjen nëse Serbia shkeli pikën 4 të marrëveshjes, e cila thotë se Beogradi nuk do e bllokojë antarësimin e Kosovës në cilën do organizatë ndërkombëtare. Në vend të interpretimit të veprimit, Stano vetëm rikujtoi palët se Brukseli pret zbatimin e plotë të marrëveshjes së arritur vitin e kaluar. Again, I can only repeat what... Mund të përsëris vetëm atë që Bashkimi Evropian pret dhe u kërkon të bëjnë të dyja palët, dhe kjo është zbatimi pavones i asaj që është dakorduar. Nëse ata dështojnë ose nëse vazhdojnë të dështojnë në zbatimin e asaj që kanë rënë dakord, atëherë kjo do të ketë pasoja të rënda, dhe këto pasoja janë të lidhura me pjesën e tyre të antarësimit. Zëdhënësi Stano është i mendimit se çështjet që lidhen me antarësimin në Këshillin e Evropës i përkasin antarëve të kësaj organizate. A i tha se nuk komenton prononcimet apo veprimet e presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, i cili të entën kërkoi formimin e ekipit kundër antarësimit të Kosovës në Këshill të Evropës. Veprimet e Serbisë ndryshe lidhen me procesin e antarësimit të Kosovës në organizatën më të vjetër në Evropë. Asambleja parlamentare pritet të votojë në prill, ndërsa Komiteti i Ministrave të këtij institucioni vulos vendimin në takimin e majit.